këtë shtet, grushtet s'do të lejojnë. Vrasje të policëve tanë dhe lëndim policëve tanë nuk do të lejojnë. Edhe s'do t'ju dalim për krahje atyre. Këtë shtet do të ndërtoj me vota, do të ndërtoj me besim të shtetarit, do të ndërtoj me legitimitet dhe legalitet të institucioneve të Republikës Kosovës. Qofse dikush ka objektiva tjera, ne nuk do të pajtohemi me ato objektiva. Në asnjë rast ne në Bruksel nuk komunikojmë sërbisht në procesin e marrëveshjeve. Kjo është do të jetë shumë do të për asnjë marrëveshje as dy fjalë si kemi dialoguar në gjuhën serbe, ndërkaq që ata që bashkësisë, asociacionet nuk i thonë gjuhën shqipe, do të tregojnë pse si thonë shqip. Sepse ne këtu jemi, do të thotë ne s'kemi nevojë që një kuptimi në gjuhën shqipe të themi në gjuhë tjetër për të krijuar reaksione, për të nxitë nacionalizëm edhe për të nxitë kundërshti për një çështje. Ne po i sulmojmë policët tanë që janë shqiptarë, po i djegim me benzin. Tu thirrën në fjalë në gjuhën serbe. Liderët opozitës mund të kenë dhe kanë të drejtë për të protestuar, por kauza dhe metodat janë të gabuara. Sepse preteksti nuk janë çështje që i kanë ngritur, preteksti apo synimi është direkt marrja e pushtetit me dhunë. Nuk me befason kërkesa tyre për shpërbërje të kuvendit, pasi që ka synime për shpërbërjen e shtetit, lërëm të kuvendit, prandaj as nuk do të shpërbet kuvendi, as shteti, të gjithë do të vihemi në mbrojtje të Republikës me një dialog të mirëfillt, sepse kemi investuar dhe sakrifikuar të gjithë, secili do jetë përbërja e qeverisë e kuvendit e përcakton vullneti i qytetarit dhe jo vullneti i 2-3 liderëve të një shkrese për shpërbërjen e kuvendit, për shpërbërjen e institucioneve, për shpërbërjen e Republikës, shpërbërjen e shtetit, apo për mbysjen e plot të sistemit. Kështu që diçka të tillë që nuk ndodh. Vullneti i qytetarëve dhe respektimi i kushtetutës nuk mund të bllokohen dhe nuk mund të ndalen në asnjë rrethon nga veprimet mllëfose politike. Ne kemi respekt për të drejtën për të protestuar, edhe për ata njerëz që protestojnë. Ritheksoj, kauza dhe metodat janë të gabuara për iniciuesve të këtyre protestave, por ritheksoj përsëri zgjedhjet do të mbahen në vjesht 2017 lokale, të përgjithshme në qershor 2018. Edhe se për këtë protestes, realisht edhe kryeministri Mustafa, edhe unë si dy liderët më të fuqishëm në Republikën e Kosovës, dy partive më të mëdha, jemi në kontakt vazhdueshëm me elektoratin tonë dhe qytetarët e Kosovës, me të gjitha kategoritë. Dhe ishte një konkludim i një takimi që unë kam zhvilluar këto ditë në teren, edhe insistim elektoratit që dalin mbrojtje të Republikës. Dhe imagjinoni, vetëm ne dy partit, PDK dhe LDK, ka dikun rreth gjysmë milioni votues dhe partnerët e tjerë të koalicionit. Dhe sot ju them të drejtën, ne për 2 ditë mund të mbledhëm 1 milion njerëz në mbrojtje të Republikës në sheshet e Kosovës. Dhe cila do ishte përgjigjja pastaj? Kështu që nuk do të tërhiqemi para asnjë shantazhi kujdo qoftë. E kemi në program, e kemi edhe konventa ndërkombëtare që na lejojnë edhe protestën, edhe po ne në këto momente edhe këto 4 vitet e fundit jemi fokusuar te dialogu. Dhe thash se kemi pas rezultate mjaftueshme në kërkesat tona me dialogun social. Thash na merremi me punë tona, ne jemi një organizëm i pavarur.